Pas 4 ditësh, është zgjidhur situata e mjeteve të tonazhit të rënd që ishin të bllokuara në pikën e kalimit kufitar të Qafthanës. Burime zyrtare pranë kësaj dogane bëjnë me dije se ka nisur lëvizja e mjeteve të tonazhit të rënd drejt Maqedonisë së Veriut dhe më pas drejt pikës së kalimit kufitar të Bllatës, pasi të gjitha mjetet që ndodheshin në këtë pikë kufitare kishin si destinacion Tiranën. Zgjidhja erdhi pas një marrëveshjeje mes palës shqiptare dhe asaj maqedonase, sipas së cilës të gjitha mjetet e tonazhit të rënd që hyjnë në vendin ton nga Turqia dhe Maqedonia e Veriut do të kalojnë përmes pikës së kalimit kufitar të Bllatës në Dibër. Ndërkohë, automjetet e tonazhit të rënd që hyjnë në vend nga Kapshtica po përdorin aksin nacional Korçë-Ersek-Leskovik-Përmet për të vijuar më pas drejt destinacioneve të tyre, ndërsa mjetet e vogla vazhdojnë të qarkullojnë në aksin Malish-Moglic-Gramsh-Elbasan. Policia rrugore ka shtuar patrullat në të dyja këto akse, ku fluksi lëvizjes së mjeteve paraqitet më i lartë.